O ashtu dhe më thonë, në, u paracit kinëse me argumentit për të ashtu shumicën, për të stabilizu shumicën, për të shku numri mbi 70, kur nuk e pon që nuk arrijnë 81, dhe tash e shohim që nuk është shtu shumica. Ende e po formu qeveria, BDI-ja pra është në minus. Pra, një ministër më pak të ekologjisë, zëvendësministër, sekretara shtetëror, drejtora të punësuar, e zdi qka tjetër, pra i ajapin edhe aliancës, me atë thënje, dhe me thëmë përina djali, të rejsë në vëzishë djali, dhe e shojmë që në këtë mënyrë, pra, ka një vit para zjedheve, ndodhë një qërdi, dhe me thëmë, një levizje qërdiqme, edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim, po edhe nga të tjerët që ishin në qeveri dhe dolen se nuk deshen tjenë në më thonë ministrat burekut, po ta si, si duke të krejen ministrat biftekut. Në më thonë për aliantën së ta. Dhe do e kemë problem të asëqarën të opinioni vetë, të votusi vetë, të cilin e kanë nxitë 10 vite me radhë, në më thonë për të asëllmu qeverin, për të ndejtë në pozitë, për të sakrifiku gjithë shka, dhe në fund, ata këtë kapital opozitar, pra frymë opozitare, ta venë në funksion të interesave dhe pazareve të vetë.